Sikurse edhe me Sajmir Tahirin kur ishte ministri i punëve të brendshme, Partia Demokratike ka vendosur në shënjestër të akuzave pasardhësin e Tahirit, Fatmir Gjafajn. Akuza e sotme në fakt është e vjetër në drejtim të Gjafajt. Megjithatë, Partia Demokratike thotë se disponon dokumentet e reja që flasin për një dënim në Itali të shtetasit Agron Gjafaj, vëllai i ministrit të brendshëm. Këtë denoncim Partia Demokratike e nisi duke shpalosur në dy ekrane dokumentet, për të cilat Enge Leda Libeja i tha se janë siguruar nga drejtësia italiane. Është plotësisht në dieni që vllajti Agron Gjafaj, alias Goni, është i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë në Itali dhe se nuk ka vuajtur asnjë ditë nga ky dënim i dhënë, duke jetuar i lirë nga 2013-a e në vijim në Shqipëri, ku i vllai ishte i pushtetshëm si kryetari i Komisionit të Ligjeve, kryetari i Komisionit të Reformës Drejtësie dhe më pas deri tani ministri i Brendshëm. Ndërsa eksperti ligjor i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, bëri interpretimin e dokumenteve. Nga shqyrtimi i vendimit gjyqësor dhe dosjes përkatëse penale, rezulton se Agron Gjafaj është dënuar 1. Për pjesëmarrje në grup kriminal që kishte për synim trafiku ndërkombëtar midis Europës dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës të lëndëve narkotike. Në operacionin për zbulimin e trafiku ndërkombëtar të drogës, merrte pjesë si infiltruar një agent i DEAS. Ati u dorëzua 1 kg heroin, të cilën për llogari të grupit kriminal në Itali e siguroi Agron Gjafaj. Së dyti, është dënuar për drejtimin e një rrjeti shpërndarëse të lëndëve narkotike, heroin, kokainë dhe hashash në Bologna, Itali. Pjesë e denoncimit të Alibeja ishin edhe disa pyetje në adresë të Fatmir Gjafajt. Pse ai jeton i lirë në territorin shqiptar, ndërkohë që rezulton i dënuar për trafik droge në Itali dhe nuk ka vuajtur asnjë ditë burgim të dënimit të tij? A është familja Gjafaj një nga familjet mafioze që veprojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë? A ka operacioni Forca e Ligjit efekt mbi vllain e ministrit brendshëm Agron Gjafaj? Demokratët nuk u mjaftuan me kaq në denoncimin e tyre, por ngritën edhe këtë pretendim. Ministri brendshëm Fatmir Gjafaj ka jo vetëm përgjegjësi politike dhe morale në këtë çështje, por mbi gjitha ka përgjegjësi ligjore. Historia e tim vllai e lidhur me një ngjarje të vitit 2002, kur ai ishte 25 vjeçari gjendur në vendin e gabuar dhe në shoqërinë e njerëzve të gabuar, nuk e implikon as dije dhe as sot qeverim ku mbi pjesë. Ajo ka qenë mbetet një histori e tij personale dhe vetëm e tij, cili don të vënë përfshir edhe mua apo familjarët e mi, nuk është mbi ligjin. Por ajo çfarë është më e rëndësishme është fakti se kjo qeveri nuk i siguron dhe nuk i garanton imunitet nga shkelja e ligjit askujt, as mua. Këtu jam dhe do jem një qytetar i vendit tim që kurrë nuk ka shkelur e nuk do të shkel ligjin, as për llogarinë time dhe as për llogarinë e të afërmve apo të njohurve të mi. Të tjerat janë politik e llojit më të ulët dhe nuk janë puna ime. Faleminderit.